Javë më parë, një vendimi i Inspektoratit Urbanistik të Ndërtimit të Durrës çoi në prishjen e disa ndërtimeve pa leje në zonën poshturës së Dajlanit. Me mirëkuptimin e pronarëve, disa prej këtyre objekteve u çmontuan me vullnet të lirë, ndërsa të tjerë u përfshin aksionin e inuk. Disa ditë pas ndërmarrjes së këtij aksioni, duket se, duke se mbetjet inerte kanë krijuar pirgje të shumta vende pa vend, duke mos u pastruar për ta lënë të lirë zonën. e gjithë hapsira ku më parë qëndronin të ngritura këto objekte duke të pushtuar nga pëpas që kanë lën pas shembjet e ndërtimeve që në bas nërhyrjes për rënimin e tyre nuk kanë në vizur nga vendi. Aksioni Inspektoriatit Urbanistik të ndërtimit përveç nërhyrjes për prishen e këtyre objekteve konsistonte edhe në pastrimin dhe rikëthimin e zonës në hapsir të pastërt, por duke se nuk rezulton kështu. Inerte do të vjojnë të qëndrojnë aty edhe për sako nuk dijetë, Ndërko që duhet dhe mbeti të domozdoshëm, procesi i shvendosje se këtyre e pa papas tërtive, jo vetëm për imanshin që kryojnë, por edhe për të shërbyrë qëllimit se përse këto objekte uvunën rrethin e kush të prishjes të tyre. Marje për zona dikur të pushtuara nga objekte të paligjëruara, por sot të liruara dhe imanshi pastor për sytë e qytetarve. Le të shpresojmë se në ditët në vijim nuk do të vonoj dhe heqa e mbetjeve inerte, pastrimi i zonës dhe identiteti i duhur për të.